Zonja Kalaja, më jep një mendim për kërkesën për hapjen e kutive të disa kandidatëve të Partisë Demokratike. Ky ngërçi që duhet ta bëj kërkesën partia dhe jo individi, por edhe në tërësi personat që e kërkojnë. Ju çfarë mendimi keni? Unë mendoj që për mua njërë nuk ka penges në këndvështrimin tim. Kutia duhet hapen sepse kë përfaqëson të kandidati. Unë, kandidate kujt isha në këtë palëzjedhje. A isha kandidate e këtij koalicioni? Pra, unë legjitimohem vetëm për faktin se isha kandidate e këtij koalicioni. Dhe mbi të gjitha, unë mendoj që nuk ka ngërç ligjor, por nuk ka dëshirë nga personat e emëruar në kas, me marrëveshje politike apo me bindjen e tyre mua nuk më intereson, por kanë shkelur mbi diçka që është më madhore se sa qoftë edhe një ngërç ligjor. Transparenca është më e rëndësishme se sa një ngërç ligjor. Unë mendoj se as ngërç ligjor nuk ka, sepse thash për sa kohë që të gjithë ata kandidatë që kanë bërë kërkesën janë të legjitimuar për sa kohë që janë pjesë e Partisë Demokratike apo qoftë edhe e koalicionit PD Alianca për Shqipërinë Madhështore. Nga ana tjetër, në këndvështrimin tim, persona që ngrenë këtë teori dhe tani janë sulur disa antarëve të kasit, mos harrojmë që janë po të njëjtët persona të cilët i kanë emëruar antarët e kasit. Persona të cilët i kanë zgjatur dhe mandatin antarëve të kasit, është një denoncim për fakt që unë nuk dua ta zbuloj tani, po do t'ju a bëj me dije për publikum shumë shpejt, dhe unë mendoj se është një qasje në këndvështrimin tim e gabuar, një qasje që në fakt e dëshpëron publikun, dhe e treta, unë mendoj që transparenca në çfarë do lloj forme i shërben jo vetëm publikut, jo vetëm kandidatëve, po i shërben edhe vetë Partisë Demokratike. Zonja Kalaja, nga do që rrotullohet biseda se i shkon tek ajo që ndoshta me fjalë të tjera po e them unë, në mendimin tuaj hipokrizia dhe kjo farsa brenda PD-s, si tek avokatët që përfaqësuan çështjen në gjykatën kushtetuese, si tek ata edhe më pas po qajnë votat, si tek ata që zgjatën mandatin e antarëve të kasit. Por unë dua të pyes për një denoncim deklaratë ose postim që ka bërë zoti Gjokuta. Ju jeni dakord me atë që brenda PD-s po kërkohet koka e Berishës? Pra, e djeni këtë, po lëviz diçka apo? Shiko, unë jam kundra atyre personave brenda PD-s, të cilët e kanë këtë mendim, po kanë frikë ta shprehë. Janë këta persona? Janë këta persona. Në këndvështrimin tim, unë në pjesën më të madhe të deklaratës zotit Gjokutaj, jam dakord se jam dhe pjesë e Partisë Demokratike, e shikoj dhe se si disa persona brenda Partisë Demokratike kanë frikë nga kjo e vërteta që themi ne. Dhe dashje pa dashje, unë mendoj se ata presin rastin për të reaguar, por bashkë edhe me një lukuni të pamoralshme në këndvështrimin tim, që sot janë jashtë Partisë Demokratike dhe kërkojnë dorëheqjen e zotit Berisha. Unë mendoj se zoti Berisha nuk ka asnjë lloj arsye për të dhënë dorëheqje, ka treguar në këto 3 vite se e ringriti Partinë Demokratike, e cila ishte në shuar e mund të ekzistonte Partia Demokratike, po do ishte një Parti Demokratike e cila do ishte në shërbim të pushtetit, siç e tregoi edhe Lulzim Basha nga viti 2017 në vijim. Ndërkohë që përkushtimi që bën zoti Berisha, fushatën që bëri zoti Berisha, tani duhet i themi ca gjëra. Programin fantastik që kishte zoti Berisha, nuk e kishte as kundërshtari, as në një parti tjetër, por ne u futëm me një seriozitet maksimal për të fituar, u futëm me një seriozitet maksimal të një fushate brillante që ka bërë zoti Berisha, që nuk e kemi bërë as ne, duke bërë edhe 10 takime në ditë, dhe ndërkohë, këta njerëz që kanë 0 kontribute
për Partinë Demokratike, nuk janë brenda Partisë Demokratike dhe mbi gjitha nuk kanë votuar Partinë Demokratike, nuk legjitimohen që të kërkojnë largimin e zotit Berisha.